Përshëndetje, ja kur i takuam sërish së bashku për të folur për tre libra të rinj. Në fakt, sot ndodhem në studion e Albas Media dhe kam tre libra të rinj, tre tituj të rinj këtu pranë meje, të cilët janë shumë interesant, të magjishëm, por edhe real. Me qënë se përmonda pjesën e realitetit, libri parë që unë kam përzio për të ndarë me ju sot është një libër që mua më ka dhënë shumë përgjigje, më ka shuar dyshimet që unë, e më dha që unë kisha, dhe është libri 101 pyetje dhe përgjigje. Në fakt, adoleshenca është një periudhë, një etapë e mbushur plot me dyshime dhe emocione të reja, ashtu siç e dimë që të gjithë ne. Disa nga pyetjet që një adoleshent ose një adoleshenti i bën vetes janë si mund të vishem sot për të dukur sa më bukur, çfarë duhet bëj që t'i pëlqej personi përballë ose si mund t'i flas problematikat e mia me prindërit e mi. Në fakt, një gjë personale ime është që problematikat ose dyshimet e mia unë nuk është se i ndaj me shoqet, domethënë e jo më me prindërit normalisht. Janë disa nga dyshimet e adoleshentëve. Në fakt, në këtë libër mësova që adoleshenca është periudha më e bukur e jetës, por edhe më e vështira, sepse lindin shumë dyshime. Këtu zbulojmë 101 dyshimet e të rinjve. Fakti më interesant në këtë libër është që ky është zgjidhja e çdo problematike për adoleshentët. Një gjë që më shqetëson mua, të shqetëson ty, shqetëson shoqërinë tonë, por edhe të rinjtë, të cilët i takojmë çdo ditë të jetës tonë. Dhe unë njoftoj që ta lexoni librin 101 pyetje dhe përgjigje për të shuar edhe ju dyshimet tuaja. Libri i radhës është nga Nobelisti Le Clézio. Unë e një autorin Le Clézio si fitues si çmimit Nobel në letërsi për vepra për të rritur, por autori ka shkruar edhe vepra për fëmi, Madja Albas ka botuar disa nga veprat e ti, dhe unë që të tregoj veprën Mondo dhe tregimet të tjera. Në këtë libër, autori Le Clézio shqyrton disa nga problematikat adoleshentëve. Mondo është historia një djali adoleshent i cili niset në kërkim të vetvetes. Por ky libër në vitin 1995 u kthye edhe në film, në vitin që unë nuk isha lindur akoma, por historinë ma treguan prindërit e mi dhe për të marrë pak më shumë informacion unë futa në internet për të eksploruar edhe më shumë rreth këtij libri. Për të njohur më tepër me letërsinë franceze, për të mësuar më tepër rreth letërsisë franceze dhe për fëmijë të shkruar nga një autor nobelist, unë njoftoj ta lexoni librin Mondo dhe tregimet të tjera. Dhe libri i tretë i fundit që unë kisha zgjedhur të ndaj me ju sot është Legjenda dhe Vende Shqiptare. Në fakt ky është një libër që unë kam lexuar me një frymë sepse ka vërtet informacione shumë të reja që unë kam marrë nga ky libër. Fakti më interesant i këtij libri është këtu, pavarësisht që unë disa nga vendet që këtu tregoheshin në libër unë i kam vizituar, kam patur informacion rreth tyre, por mësova më tepër rreth historive të tyre, pak më gjatë. Në fakt një gjë që unë nuk e dija ishte liçeni i luleve, legjenda për lurën. Gratë ati vendi vinin për të parë rreth qarkat i liçeni me ujë kristal. Ato kundronin bukurinë e tyre si përpara një pasqyre gjigante. Dhe kënaqeshin se në thellësi të ujit të kulluar shihnin të pasqyruar jo tokën, por qiellin. Dhe buzëqeshja e tyre në sipërfaqen e ujit ndriçonte më shumë se rrezja e diellit. Por paqen ati vendi e prishi ardhja e ushtrive osmane. Trimat rëmbyen armët për të mbrojtur vise dhe familjet e tyre, dhe gratë e treguan veten se nuk ishin vetëm nusa të bukura, por burnesha të vërteta. Ato luftuan krah për krah burrave, duke vrarë asqer nga radhët e pushtuesve. Për të hakmar kundër tyre, gratë e zëna robinja, osmanët i gërmisën 2 nga 2 në ujrat e liçenit. Në fund të liçenit, kuran këto gratë të bukura e trime, mbin zambak të bardhë, lulet e të cilave që ndrojnë edhe sot aty mbi ujë. Prej tyre e ka marrë emrin liçeni i luleve. Ky është informacion i ri që mora nga libri Legjenda dhe Vende Shqiptare dhe për të marrë më shumë informacion edhe ju, unë njoftoj që ta lexoni librin. Këto ishin tre libra që unë kisha zgjedhur për të ndarë me ju kësaj herë dhe nëse keni për të na sugjeruar ndonjë libër tuaj të preferuar, unë njoftoj që të komentoni këtu poshtë në Albas Media në YouTube. Miru takofshim me tre libra të tjerë.